Na, mo grupi, po thon, pjerdhin tam grupi. Kur grupi, kur si një fare, kur nuk i njoh hiç, atë hiç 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 o vlla, qa grupi tam, po thon thoj za grupi, kë grupi. Furnizon burgjet në për Itali me droge, me telefona, me senet jashtëligjshme. Sigurt e kanë edhe në për lajme, tash e di, kështu një të për... Në për në Itali, sigurt e qesin. 20 vetë. Ah, kak. Për zotin me dënu. Me dënu mërbu, s'pasha familjen. 30 vjet, 20 vjet e merr. Tha grup i mirë strukturuar, do të thonë kur kalojnë 20 veta, në karantinë të disqojnë. Pasha zotin o us. Ko e emër burgaxhi kriminal. Se s'na lojnë në kush edhe ai në burg, s'na lojnë rahat edhe në burg. Po është familjen qaj kë muhabet o sil. Po s'kam po la me selën, veç me mesazh në TikTok, se ta shoh apo WhatsAppin e i, ta po shkruaj, ta kam çu numrin. Po ishe në live. Okej. Në qaj ujët kanë ardhur ty? 3 e gjysë natës. Në 2, deri në 11 drekës, më kanë zi jetën. Ko, veç sa firmën e kom bo mër burr. Po firmat po. Ja, A janë kanë burgut, Sela, janë kanë burgut. Po, Aleksandrisë janë kon. Po pra dhe të unë, jo policia, jo karabinieri kështu, polic burgut, sa intelligence të kaps. A ti morën telefonat kejta? Gjdo dhoj se ne që edhe lek Western Union, që kam nis në lek në për Western Union se thoshin ke pagun ti për me bë këtë punë. Zotin kejt sanët mi morën edhe mu, tre numra, dy telefonat. Po shka ishin ato, asë një shqiptar, si shë burrë ishin 19 vete. 19 maroken, e italian, e ekuadorian. Unë s'e njefsha asnjënin. Si se njefsha, ti e posti, se unë s'kam punë me ju, ju i di kriminal. Big Mig. Dy. Ose bash familjen që kanë këta. S'di për zotin. Ore pasha familjen e njerëz shefe ku janë, shefe. Shefe. 19 veta në As edhe një. As edhe një shqiptar, o vëlla. Që këto, nëse këtu zë më datë vonat e mia, shok. Të dalon këtë fos. As edhe një shqiptar, vetëm marokin, rumen, e ekuadorian edhe një italian. Këto bon një gabim, këto ka fol dikush. Gabim s'ka fol, kush po ka fol? Për ty e kërsa unë nuk kam lidhje unë. More unë nuk e di qa po shka ka nërë, se as nuk kallzëshin. Hmm? Ta shpjegoj unë. Ta shpjegoj kush ja. E, akuzojnë se ti je bosi një kartelit që furnizon të në burgjet e Italisë me senet paligjshme, drog, sharra, hekrit, e telefona, e sene, vene, thika. Ti ke për të bërë burg për jetshëm, shok, të torina kanë me të qu. E pse s'u morën ata më njerë? Jo, është shok se s'munen me të marrë se është hetim e sipër. Është çështje tu het në hetim. E pse se si nalë telefonat më s'mja dhonë? Kush me i nalë? Te. Po ku i më nalë? A do që më tha avokatin? Se kam dhëmë zemra mu në atë momente, pse po flet? A do që më tha avokati mu? Unë vunë ato të parë me si herë, në urgjencë. Pse ja ke dhonë telefonat tash? Ata e hinë në Po shtëpi sta, se cili, banë. ta, cili ky i Aleksandrisë? Avokati jam, po. Po të në live ta shaj me rë. Po ku mund është ti kur është me mandat prokurorisë? Ku mund është i thonë jo thuj? Është i kanë një shtëpi ta në rrëmuj, a ki drog, a ki pistoleta. Po thash s'kam kurrgjë more. E më tha dhe mu, më tha kevar, më thash pash familje, më thash e ka tallësh. Pse dhe, po më thash me atë pas, apo të kallëzoja, je i marrë që më pyet. E kalova me të qeshën, po normal kur s'ke gjë, je i pastër, je i qetë. Se si më kanë plas mendë se. Ma mor menja pasha zotin, mos e i poshtë letrën ato që ishin 19 veta, thash edhe Arunin garant e kanë. E kanë nalë zit. O sel, si më kanë plasa, kur kam dalë në orën 10, dola me familjen, se kam ditëlindjen e qikës me ble do sen, e? Ej, po pjet heqa, di si jam kanë tu, tu, as telefon s'kisha mo, heq, as i sen, as i sen. Nisë unë sel tani me shku me ble gjona, e shkoj ma bojnë edhe karabinit prej mrapa, thash, jo, mor, bor, jo, mor, bor, edhe i këtin i kam ma bojnë në rrugë. Edhe ata të vendit, është ha, më burë, tha për që atë kanë, tha dokumenta, tha sha, po dunë dokumenta për mu, ti më je më mirë se grun tonë, o që? Tha sha, jo të strani. Jo, tha dokumenta të të makinës. U qa ke, tha kontrolë, tha shok, për shpi t'babit s'më ka të lamë me kontrollu makinën. Për këtë në nësë mërzita. As si hap. Hajde mas me të blej gjona, tha se kam dy orë, shok, kam ditëlindjen e fëmijës, kam dy orë, blej gjona tonë të familjes, shkojmë te shtëpia, hajde merre makinën që e kontrolloj 45 orë në dashën ta. Që të do me dy orë në shok, unë do më blej senet. Ti e din limitin tem. Hajde 11 e gjys 12, 5 ime, hajde merre makinën, mua e të ditën. Ha, ha, tha, tha, sa thjesht dokumenta, tha, po kontrolloj. A di si më kanë marrë, o, më, edhe në isha me tonat mërzin, si kisha, kanë shkatru, o, vë, më kanë ardhë 23 mend, sot, prep, të të vend. Desh di, desh mos e di, këta janë të këshy me na shti mrena. Më në në Dubai, e. Ko dush, e kush. Më të shku atje më u bë tot sër, vllajc. A, sa, do shkoj në Dubai e t'i shaj ton tiktokerët. Së në Mos e shesha se zëm kanë dëmtu, po ta po të kallzoj mrapa. Më kanë dëmtu për diçka tjetër. S'ka lidhje, jo jashtë ligjshme, ligjshme, po nuk i deklarova dot. Ata hapën ka, kacën. Po, o vlla, hapa këta unë. O seli kam pas, unë e kam të disa dy janë me hita unë. Mhm. Dola në Iran zilës, dola deshti lumi sot unë e qut. E din, bile tu pa i film. Edhe bile kisha mu një film amerikan shumë me kazino, Texas, që ishin mafioza italian të Amerikës, të më duk vetja mafioz të pa film. Kur më bje zilja, dali shok kur i pash, pa njës dritën, i pash shumë e dita, e direkt. Mirë po ti e din, janë 1, 2, 3, 4 dyrë. Vu, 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 edhe kur kur e hedhën mend, kur erdhën të dera, mund të më shku djersë. Dhe qa ke, thash, kam frikë, thash, prej policëve, thash, i kam paranoja. E, tha, këtë mos lypni hiç, tha. Vetëm zot. E të më kanë majt deri, për ata majtën shumë, prej në orën 2, deri në 10, pa qerek. O e thash edhe këto s'po m'leni, o, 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 ups, sa jam me qesh, të burgut, o, ups, të burgut. Jo polic, policia apo karabinieri, apo çka janë këto financa, këto që janë të jashtmit, o, o, polic të burgut. Po çfarë idiota shkoshin të kësik pllakat, kështu ma ka që ma pllakë tjekë, o, shak, se më burg, dhe s'kam nevojë me hek pllakat e shpisë, o, qarë. O, e sela, di qa idiota shë, Shkoshin të i ra pllakave në tokë të, të kontrollu. Po të dakë thashë, nuk jam burg më shok, jem mësuar këtë, këtë s'ke nevojë, këtë bëhen vendet me kom me teknologji. A ke naj femër, a ke naj femër ku me kontrollu? Po, shife të video, kam hedhë një story, është edhe një femër. Mos a një flok ka qorrele. Jo, nuk është, nuk ka si me kenë e njajta si. Mos a... A, po me ka kanë për një. Ja, ja, janë dy grupe, nisën të tjetë e unë njëkohësisht. Po duhet një femën se a, është e detyrueshme për ligj. Po e, a beson se deri në 10 pasha i zët, deri në 10 pa i zet. Si kanë, jo, nënë e gjysë, një është nënë e zet, nënë e gjysë, si kam lanë me hipën katë sipër. Si ishin tonë familjarë të letë, i thash, s'ka shansë është. Unë nuk lëviz e venit, as që s'keni me hip atje, tonë fëmijë e njerëz në gjumë, o vëlla. Pa kanë marrë natë ose se isha tu, kanë dasht, kanë dasht famë, thot upsi. Kanë. Ke dal, a ka dal te Radio Gold Alexandria. Ku mund ta gjej? Tash në xhirin se janë grupi i madh. U cel mu dënu për këtë grup sel tau tau, në karantinë në bizë shkon. Të lejtë për mi, po. Në Instagram nuk e di si quhet, prit. Po del, del, se di, del edhe në lajme, se 20 vetë janë shumë, o vlla, 20 intagati janë shumë. Se i kanë qitë edhe në lajme këtu, a? Po, këto kanë dalë nëpër këto faqet e Aleksandrisë, po, ama edhe në lajme del, të japun me jetë, se janë 20 vetë Marsel, edhe janë grupe, grup që furnizojnë burgje. A din ata që furnizojnë me bukë burgun, për shembull një kompani, një me fruta perime, një me mish. Kurse ti jo, ti me ata maroken jeni ata që furnizoni me droga, mësa. Ah, ku ke për ta hangër, keq si. Është këtu një truni se ke një femën e mirë këtu. Ti i marrë në dikshë. Ti i marrë, ta shë për të ti i marrë. Ti i marrë. Radio Gold News. Kam kanë ba, se... E, po për këtë raftin që e din ti që kam i raft, se s'kisha kohë me lëviz ato, as s'kam kisha kohë me lanë. A din në burë se jam i fiksu me të sene me ble. Mm. Ti e din në burë, se jam i fiksu me një parë lloj gjaje. Ha, për këtë raftin që kam përballë me këto, si desha me t'i pru do ty, do sene. Ah, po. A i kam deshe t'i pru dy sene ty, dy tri. A ti kanë marrë? Jo, sa se senet, për shembull e kam krejt një raft të për po, Kur e kanë hap, ata kanë bo, what the fuck, po ti tha, tash unë jam, nuk mundem me fol, tash sa është për private, do më thënë, nuk mundem me fol. Po, që janë këto sene? S'mundem me fol tash. Po, ha, që? Tash jam punoj me shërbimin sekret tash. Pasha, pasha këtë natë nuk trej. Thash, po në, po që kemë, shok, jam të në të lismi, thash, i kam ble, se më pëlqen, thash, jam i pasenu. Pasha, këtë nuk trej. E, mi punoj thash me shërbimin, punoj me shërbimin sekret të Shqipërisë, thash, jam si agent i petrum. Që më s'bën ndaroni. Po janë njerëz janë shumë teknologjia kështu qipe, kamera të vogla, e drone, sene, po janë 1 2 3 4, po janë mund janë 200. Bash fiks, bash fiks për qatë dosje që kanë ardhë. A? Bash fiks për qatë punë që kanë ardhë. Si që është, o e vogla, gjë shokun tanë, më pasha jetën se kam më shku. Më vjen një natë me ditë se më ka spionu dikush një diçka ose të ma bë dikush mas shpine, në moment më mërzit pak me ditë sa është e shtu. Së në fund, me më thonë sot kemi bo 1000 vjet burg nuk më bjen syni qerpik hiç. Po, shok, dy rrugë ka kjo jetë, një djathtas, majtas, ose drejt. Ke desh me djathtas, ec shok. Merre. Jo, pa, pa. E kë, ti, qa ke me ba, me, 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 me vra veten, po për zotin e madh jo. Është familja së Osmaninit. Unë di se s'ka më ndënu, po dhe në më ndënu është në drejtësi ongër. E, Mërsel, të kam thonë, ke për të hongër e ditë, o, sel!